Një prej emrave në miliona dokumentet e firmës panameze të bëra publike një ditë më parë është dhe ai bashkëshorte së Komisionerit Europian të Energjisë, Miguel Arias Cañete. Micaela Solis Beaumont, trashëgimtare e një familje të pasur, ka që prej 2005-s të drejtën e nënshkrimit për firmën Rinconado Investment Group, një kompani fiktive në Panama. Edhe pse nuk ka prova që çifti Cañete të ketë kryer veprime të palishme biznesi apo evazion fiskal, për imazhin e Komisionit Europian dhe standardet e larta të moralit që diktohen aty, një zhvillim i tillë nuk është fort pozitiv. Cañete vet justifikohet duke thënë se firma në Panama ku bën pjesë dhe gruaja e tij nuk është aktive për vitesh, pra në parim nuk ka pasur konflikt interesi. KEA e ka shpallur prioritet të saj luftën kundër fshehjes së taksave dhe evazionit fiskal në të ashtu quajturat parajsa fiskale. Një komision i kraut ekzekutiv të bllokut po eton nëse presidenti i tij Jean-Claude Juncker gjatë kohës kur ishte kryeministri i Luksemburgut përmes modeleve të mënjanimit të taksave, e ka shndruar këtë vend në një parajsë fiskale për shumë koncerne të mëdha. Junkeri hedh poshtë akuzat e ngritura para 2 vjetësh. Në Luksemburg ka tatime shumë të ulta për fitimet që rrjedhin nga vende të tjera të botës. Një praktikë e tillë e njohur dhe në shtete si Irlanda apo Holanda, do të duhet të reduktohet me një ligj të ri të BE-s.